Tani, Luzi, për u. shumë, gjobat këtu nuk po japin efekt. Pa përsi se anë të larta, e merë qëtari e marë unë, e merë një ju, për, mos, për më ndërremra dhe shkojmë e më dhe prap bëjmë të njëtë gjë. A duhet dora e hekur nga anë e policisë rrugore, heqe patente nga një idejnë tre vjetë dhe aty në doshta? Po, policia rrugore më shtetet në ligjë. Mm -hmm. Policia rrugore vërtet kosaton, ndërshkon, por gjithmonë duke më shtetet në ligjë. Pra, e, për mua, mua ndërshimet që jam bërë në, në lidhje me me ndëshkimin e shkeljeve, me sidomos këto që kë bëhen gjobat në, e quatëra në munges ose në kurth, ato duhet në kurth e që ngërë policia me antë radarve inteligent, me fotografi dhe me këshu, ato duhet që brënda, brënda 24 orë është të njoftohet të njoftohet drejtu mjetit. Nuk është fare, fare e vështirë. Po shikoja këtë buletinin e fundjavës, në të shtuna po të djelë në, nëse zgaboj, Mira Gjoba në tiranë. Janë shumë pak. Do më shumë. Po të punojt, po të vidhet po po në për rrugica, se tani do presë Gjoba për parkimet nga buara. Nuk ke rrugis të Tiranës ku, ku, ku në mos presësh në në pesë në një në shdo rrugis s'ke mi pesë Gjoba. Të kalosh dhe një e hargjohën bloku një, një, një punojës policie për, të për 10, 10 minuta. Sepse janë kundravajtet me shumisë. Janë kundravajt? Janë kundravajt jetë me shumisë. Pra, nuk mund të themi që ne do të shikojmë sa, sa dhe tyra policisë është e fundit të ndëshkoj. Të ndëshkoj dhe tyra policisë është të mbikyrë trafikun, të bëjat të kalushëm, të, të, të ledzushëm dhe të, të jenë njëzit vërtet të, të ndjemi. Sa ndikon flota auto mjeteve në, në vëndin tonë? Pra, vjetërsia flasë për mua nuk nuk ndikon. Nuk ndikon. Personalisht nuk ndikon. Është thjesht çështje drejtuesit automjetit. Është drejtuesi i mjetit, se mjetet tani që të jemi të ndëgjeshëm, kalojnë kontrollin teknik dhe çdo drejtues mjeti para se të vit data e kontrollit teknik, ai matet shumë shumë për ta çuar atë mjet atje. Sepse do do të ngelet, do të përsëritet, do të... nuk nuk e mendoj ndonjëherë që mund të kaloj në një mjet pa kontrollin teknik. E kuptoj. Dhe minimalisht mund të ndodhë që mund të kaloj me një me një llamb të djegur në moment, por jo se të të kaloj për shkakun me sistem me sistemin e drejtimit apo sistemin e frenimit apo e, gazrat apo gjëra të tjera jashtë normave. Nuk mm. të, Po vendosja e kamerave në akset kryesore të vendit, që është një projekt që besoj do realizohet sepse ë, është është hapur të ndri prej kohësh. Do t'a ullë kjo, le themi, numërin e aksidenteve, do t'i ndërgjejësojt? Në qoftë të se, në qoftë të se, dhe të si mjetit, nuk ndërgjejësohet në moment, në moment, ajo e, është mbjellë sot që të hash pas 15 vjetës, ata ullirin e parë që bëjë. Do thënë, kjo pas, do të japë efektet e saj pas 3-4 vjetës, 5 vjetës, Por sot nuk e, e ndjenë me njëherë drejtu si mjetit, sepse atë gjobën a i do të gjobën që do t'i pritet, të proces verbali i kosatimit që do t'i pritet, atë gjobën a i e mërë vërë i shprerë pas 30 ditësh. Po pra, dhe, shiko. Do të fillojnë, në gjithë me vones. Në, po këm gullë në... të, të kjo e gjobës, Luzi. Më kujtojt për shumë, kër u vendos a i ligjë për rripën e sigurimit, shumica e shqiptarëve rripën e sigurimit nuk e vendos një kur vetëm e dinin përse po e, e bëjë në mënyrë këshu, figurative, kërë i prishë makina e dini si kërë e kishin për të trehequr makinën. Pra nuk e vinte të njëri. Në momenti që u vendosë ligjë sot, gjdo njëri që hipën në makinë, sot të parën që vëvë rritë në sigurimi. sigurimit. Ligjë është për vendosë e në sigurimit të shqenë në të tëtën, po vlera e gjobës që ishte atere, ishte shumë e ullët. Merit e në vlerës e gjobës, të gjithë e vëmë, por duhet dini një gjë që rritë sigurimit është për drejtusin e mjetit. Pa, pa. Ku se kundravajtjet e tjera që bën një drejtus mjeti janë të gjitha, janë të gjitha për qytetarët, për përdorusit e tjerë të rrugës, të qardëlloj forme kjo pëshin, kjo pëshin këmësor, kjo pëshin drejtus mjetesh bicikleta, mjetesh ciklomotor, motor, Deri të mjeti më i sofistikuar. I Por shumë, se tani më shkojnë dhe njërë, se janë duke në ndjekur. Këto monopatinat janë një dëshkaktarët kërësor të në të kërë qytetë të aksidentet. Ka shumë vëllë që i, I, i kanë eqo fare. Dhe për mua është vetëm një, një shtojës në nenin 188, mm -hmm. pika 8 në Mosgaboj, që thot edhe monopatinat me elektrike, të trajtojnë si, si bicikletat dhe si mjetet me dy rota, bicikleta, dy rotakët. Se këshu, kodi rrugori, një mjetet bicikleta, mjetet e, bicikleta. Të. Mjetet dy, me dy rota, bicikleta. Pasa ka ciklo motorët, më to mjetet, edhe vazhdojnë auto mjetet të gjitha si pas kategorinë. Tani, është Pra, një, pra është? monopatinat, mm -hmm. monopatinat, por duhet di një gjej që ka monopatinat, që e si me shpesi, jo më, jo më pak, jo më pak, se në maksimumin e tyre e si me shpesim, vi 50 km në orë dhe ligji kodi rrugor thot çdo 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 lloj mjeti i cili lëviz me shpejtësi më të lartë se 50 kilometra në orë hyn në motomjet e elektrik këptoj. apo me dije të brendshme e qartë dhe pra duhet të trajtuar kshu ka monopatina të cilat dhe, sot i, i janë prodhuar disa me një me vendosur një sedile për një person dhe shpejtësi të projektuar deri dhe, në 80 kilometra në orë Pra, këto janë mjetë e vërtet të, të rezishme. Kje ulin djeshëm sigurin rrugore. Qoftë për vetë dërtusin e tyre, po qoftë dhe përdoru për si të tjerë të rrugës. Dërtusin e mjetëve në cilët ata në djeshën të gjithë. Sefse mund të ndojë që na një monopatin dërtusin mjetit e reaguan me sistem drejtimi, përplaset në një shtyllë, dhe zë vetë, do ka kanë gjarje nga më të ndryshmet në kjerë E, këtoj, Luzi, unë të falenderoj shumë, do të jemi dhe tjera ishe kënajtësi, falem dhejtë për gjitha shpegimet, por dhe për këshilat.